Prefektura e Qarkut Shkodër në bashkëpunim me Emergjencat Civile ka bërë të gjitha kontrollet dhe janë marrë masat e duhura për të përballuar situatën në rast të përketësimit të motit, kryesisht në zonat problematike malore. Masat i bëri të ditur shefi i Emergjencave Civile në prefekturën e Qarkut Shkodër, Pëllum Dani. Institucioni i prefektit Qarkut Shkodër me kohë ka marrë masat për menaxhimin e emergjencave dimërore. Ne kemi deleguar detyra konkrete nëpërmjet një plani masash ku kemi ngarkuar me detyrë jo vetëm institucionet qendrore, por edhe bashkitë për marrjen e masave kryesisht për emergjencat dimërore. Është konstatuar që nga drejtoria e autoritetit veriorë janë marrë gjitha masat për menaxhimin e gjitha akseve rajonale dhe njërisi e simjetshme është që të gjitha akset nacionale janë në jurisdiksionin e Bankës Botërore, e cila ka kontraktuar kompanitë e mëdha për menaxhimin dhe mbajtjen hapur të gjithë akseve rajonale që janë në territorin e Qarkut Shkodër. Nga bashkit janë marrë gjitha masat nëpërmjet kompanive kontraktuese për të menaxhuar sa më mirë gjitha segmentet rurale në jurisdiksionin e tyre. Situata në territorin e Qarkut është normale, nuk kemi probleme e përjashtim të vështirësive që tashme janë tradicionale që ekzistojnë në segmentin e rrugës qaf thore thes dhe në segmentin e qaf malit në rrethin e buks. Shefi emergjencave në prefektur shprehet se në rast të çdo situate, institucionet do të jenë në gatishmëri për shpërndarjen e ilaçeve apo çdo nevojë tjetër për banorët që mund të izolohen nga bora. Jemi informuar që janë marrë gjitha masat për akumulimin dhe depozitimin e medikamenteve mjekësore dhe dërgimin e tyre në sidomos në zonat e thella malore. Por edhe nëse të kalohen vështirësit që kanë institucionet përkatëse, qoftë niveli qendror, qoftë niveli lokal, janë koordinuar punët me gjitha institucionet e tjera të qeverisë që në situatë emergjencë aq më tepër për emergjencat shëndetësore të jenë të pranishme strukturat mbështetëse siç mund të jenë ndihmat nga ajri apo ekipet tjera shëndetësore. Në fund, në emër të prefekturës, shefi emergjencave civile uroi për festat e fundvitit të gjithë qytetarët dhe mediat për një vit sa më të mbarë dhe pa probleme për emergjencat civile.